Pa besimi i vëllëzërisë e Jezusit. Pastaj Jezusi vazhdoi për shkoj Galilinë. Nuk donte të shkojnë në Judej, sepse judejt e kërkonin për ta vrarë. Ishte afruar festa e judejve, ajo të baneve. Prandaj I thanë vëllezërit e tij: "Kalo prej këndej e shko në Judej, që edhe nxënësit e tu t'i shohin veprat që bën, sepse askush që dëshiron ta pranojë në botërisht nuk vepron në fshehësi. Nëse pra bën vepra të tilla, dëftohu botës." Në të vërtetë, as vëllezërit e tij nuk besonin në ta. Jezusi u përgjigji: "Koha ime s'ka ardhur ende. Për ju është gjithmonë kohë e volitshme. Bota ju nuk mund t'ju urrejë, kurse mua më urrejnë, sepse unë dëshiroj për të se I ka veprat e këqija. Ju shkoni në festë, e unë tash një herë nuk po shkoj në këtë festë, sepse koha ime ende nuk është plotësuar." Si u tha kështu, unë dal në Galili. Festa e të banave. Pasi shkuan vëllezërit e tij në festë, shkoi edhe ai, jo ballafaqe, por si fshehtazi. Judejt e kërkonin gjatë festës dhe e pyetnin: "Ku është ai?" Po edhe në popull u fol e u përshërit shumë për ta. Disa thoshin: "Është I mirë", disa të tjerë: "Jo, por po gënjen popullin", por askush s'guxonte të fliste për ta botërisht prej frikës së judejve. Në gjysmën e festës Jezusi u ngrit në tempull dhe po mësonte. Judejt u çuditën dhe pyetnin si I di ky shkrimet pa I pas mësuar. Jezusi u përgjigji: "Mësimi im nuk është imi, por I Atij që më dërgoi. Kush do të kryej vullnetin e tij, do të njohë ai është ky mësimi I hyjit, apo unë flas prej vetvetes. Ai që flet prej vetvetes kërkon lavdinë e vet, ndërsa ai që kërkon lavdinë e Atij që e dërgoi, ai është I vërtet. E në të s'ka për drejtësi. Vallë, a nuk ju a dha Mojsiu ligjin, e askush prej jush nuk e mban ligjin. Përse më kërkoni të më vritni?" Populli u përgjigji: "Të ka hyrë djalli në trup, kush kërkon të vras." Jezusi u përgjigji: "Në një vepër përmera e të gjithë çuditeni. Juve Mojsiu u dha rrethprerjen, e pra ajo nuk është prej Mojsiut, por prej etërve e ju rrethprerni njeriun të shtunën. Nëse njeriu mund të marrë rrethprerjen të shtunën, e nuk prishet ligji I Mojsiut, përse hilleroheni në mua që të e shërova krejt njeriun në e shtunë. Mos gjykoni me sipas dukjes së jashtme, por mësoni të gjykoni siç e lyp e drejta. Kush është Krishti?" Atëherë disa i Jeruzalemës thanë: "Po a nuk është ky ai që kërkojnë ta vrasin, e që ky po flet ballafaqe dhe askush s'po I thot gjë? A thua mos pranuan edhe krerët se është Mesaja? Por këtë e dinë se prej ka është, e kur të vijë Krishti, askush s'do ta dijë se nga është." Atëherë Jezusi që po mësonte në tempull foli me zë të lartë: "Po ju më njihni, edhe e dini se nga jam, e pra unë nuk erdha prej vetvetes, por është një I vërtet që më dërgoi, të cilin ju s'e njihni. Unë e njoh atë
sepse jam prej ti, dhe ai me dërgoi. Qysh atëherë kërkoni ta zënë, por askush zvuri do të mbite, sepse ende nuk kish ardhur koha e tij. Shumë prej popujve biseduan në të dhe thoshin: "Vallë, a thua kur të vi Mesia do të bëj ai më shumë mrekulli se beri ky?" Krerat dhe dërgojnë rojtarë për ta kapur Jezusin. Farisejnë dëgjuan se këto fjalë po përshpëriteshin në popull për të në e prandaj kryeprifrit e farisejt dërguan rojtarët për ta kapur. Atëherë Jezusi tha: "Edhe pak kohë jam me ju, dhe do të shkoj tek ai që më dërgoi, do të më kërkoni, por nuk do të më gjeni, dhe ku jam unë, ju s'mund të vini." Atëherë judejt i thanë njëri tjetrit: "Ku mendoni ky të shkojë që ne nuk mund të shkojmë? A mos mendon të shkojë deri te shpërndarë midis grekëve dhe ti mësoj grekt çka do të thotë fjala që tha: do të më kërkoni e nuk do të më gjeni, dhe ku jam unë, ju s'mund të vini." Lumej ujë të gjallë. Ditën e fundit, në ditët e mëdha të festës, Jezusi u ngrit dhe tha me zë të lartë: "Kush ka etje le të vijë tek unë, le të pijë. Kush beson në mua, sikur se thonë shkrimi i shenjtë, lumen ujë të gjallë do të rrjedhin prej barkut të tij." Këtë tha për shpirtin që kishte për të marrë ata që besojnë në të. Asoherët në të vërtet shpirti nuk ishte lënë ende, sepse Jezusi ende nuk kishte hyrë në lavdi. Përçarje në popull. Disa prej popullit kur i dëgjuan këto fjalë thoshin: "Ky është me të vërtet profet." Tjerë thoshin: "Ky është Mesia." Prap do të tjerë thoshin: "Vallë, a prej Galileje do të dalë Mesia? Po a nuk thonë shkrimi i shenjtë se Mesia vjen nga pasardhësit e Davidit, vonë nga Betlehemi, prej vendit nga ishte Davidi?" Kështu u bë përçarja në popull për shkak të tij. Disa do deshën edhe ta kapnin, por prap askush zvuri dorë në të. Autoritetet nuk besojnë në të. U kthyen pra rojtarët te kryeprifërit e të farisejnë, dhe këta u thanë: "Pse nuk e sollet?" Rojtarët përgjigjen: Askush s'ka folë si ky njeri." Atëherë farisejt u përgjigjen: "Po a mos u mashtruat edhe ju? Pse a është ndokush prej antarëve të këshillit, apo prej farisejve vet që besojnë në të, por veç kjo vogjli që si njeh ligjin, qoftë mallkuar." U tha njeri prej tyre, Nikodemi, ai që më parë pat qenë në Jerusalem te Jezusi: "Ligji ynë u tha dënon këtë para se ta marrë në pyetje, para se ta di se çka bën." Ata i përgjigjen: "A mos je edhe ti prej Galileje? Hulumto e do të shohësh se prej Galileje nuk ngritet profet." Dhe secili shkoi në shtëpinë e vet.